Libri i Teuhidit, Muhammed ibn Abdul Wahhab. Tema 21. Argumentet për atë se shfaqjet ekstreme në përvarje të njerëzve të mirë i bën ato të kthehen në idhuj. Imam Maliku shënon në librin e tij se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: O Allah, mos e bëj varrin tim objekt adhurimi. Allahu është mjaft i zemëruar me ata njerëz që i kanë kthyer varret e profetëve të tyre në faltore. Ibn Xheriri përcjell nëpërmjet vargut të tij nga Sufjani, ky nga Mensuri e ky nga Mujahidi, se për ajetin a keni parë Latin dhe Uzan, në Xhem 19 ka thënë: Lati, kur ishte gjallë, përgatiste ushqim për haxhint, duke përzier thekur të bluar me hurma e me gjëra të thara. Pasi vdiq, ata qëndronin te varri i tij për të lutur. Edhe Ebul Xhauzai përcjell se Ibn Abasi ka thënë që ai përgatiste ushqim për haxhint, duke përzier thekur të bluar me hurma e me gjëra të tjera. Ibn Abasi ka thënë: Profeti sallallahu alaihi wasallam i ka mallkuar vizituesit e varrezave, ata që i kanë kthyer ato në faltore dhe ata që i mbajnë të ndrequara. Dobit e temës. Përkufizimi konceptit idhull. Përkufizimi konceptit adhurim. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar mbrojtje nga gjëra që druhej, se mos ndodhin. Fakti që bashkë me këtë lutje, profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur edhe shndërimin e varreve të profetëve në faltore. Dëshmia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për zemrimin e madh të Allahut. Ky mësim është më i rëndësishmi, njohja e formës së adhurimit të Latit, idhullit më të madh. Njohja e faktit se ai idhull ishte varr i një njeriu të mirë. Lat është emri i personit të varrosur, emër që është nxjerr nga puna që ai bënte. Mallkimi i profetit sallallahu alaihi wasallam për zuvaret e varreve, ato që i vizitojnë shpesh varret apo që dynden tek varret. Mallkimi i profetit sallallahu alaihi wasallam për ndriçuesit e varreve.